në qeverisjen e PD-s, në kohën që do të dalë prodhimi vendas, dogana do të mbyllen. Do të mbyllen kuptimin që do shtohen, do rritet referenca. Do subvencionojmë gjërësisht prodhimin bujqësor. 100 milion euro në vit, ka thënë Lulzim Basha, do të japë subvencione. Dhe përveç subvencioneve, 50 milion euro do të jenë për rjetin në vit, për rjetin e vaditjes, të kullimit dhe mekanikën bujqësore. Këtë mund të modernizohet bujqësia dhe të bëhet e krahasueshme me atë të vendeve fqinj të cilët na konkurrojnë. Kemi energjinë elektrike. Ishte 74 lekë kilovatori në 2013. Sot është 114 lekë. Do ta kthejmë çmimin atje ku ishte në 2013. Dhe jo vetëm kaq, po do rikthejmë fashën për 300 kilovatorësh për familjet e varfra, që s'kan mundësi të paguajnë energjinë elektrike. Lulzim Basha ka premtuar ditën e parë që do të jem qeverisje, do të heq taksën e qarkullimit, në mënyrë që çmimi i naftës të bjerë tek 1200 lekë për litër. Marr një aspekt tjetër. Pagesat e prapambetura për kontributet e sigurimeve shoqërore për pensione. Sa ishin kone Berishës? 17.000 lekë në vit. Sa janë sot? 450.000 lekë. 450.000 lekë. Dhe ne do t'i ulim, do t'i kthejmë atje ku ishin.